Ja ka qurë Gjibrilin Miraj me e quë Natën E pse ditën jo Ka thonë ju muslimanët Ras pas rasti ju ven puna Ras pas rasti Dit pas dite ju ven puna Me pas miq Edhe ju ven juve puna me pas an miq Ju ven rasti me pas an miq Ju qito shka e një gjami tash Edhe ato shka s'jan gjami Una kemi mundësi o gjallarët me ju tregu juve qartë kur ju keni miq edhe kur ju keni anmiq edhe kështu pra në cëllën rast ju, në cëllën fazë prej fazave të jetës keni ma shumë miq edhe në cëllën fazë nga jeta keni ma shumë anmiq edhe ata sot më një herë duhet me ju spjegu ju gjemotin dërshëm qështu që shjeni tash ju muslimanët kejt sa jeni tash muslimani ju ju keni shumë miq A me ngrit për pjet me islamin Me nis me praktiku ata Me nis ata me fut në binarin e veprimit si pas islamit Ju ja nis një më njëher me ishtuan miqt Pra, shka do me thonë kjo? Kjo do me thonë në dëgjimin e par Hajde të rrim qështu që shjemi se ishmi mirë shumë Hoxha ka thonë të rrim qështu se qështu kishmi miq Për ndryshe si të him me ingrit punt ma nalt pak Pu bashmi me shumë anë miq Ma mirë rrim qështu E tash në dëgjë mirë pra Nëse vazhdon ti qështu që shje pra në këtë kurs Ti shumë pak se vape ki Ti shumë në këtë ras je i vogël Ti në këtë ras je hemen kur kush Në këtë ras je hemen kur kush hiqi, se qert janë pse ti je kur kush, qert janë shumë dikush në këtë rast. A me nisti me vepru me islam, më njëherë numër një në familjen tonë të binë do probleme, je anë miki familjes, pastaj në shoqnin famë mahal, të binë do probleme, në katon të binë do probleme, e tonë e kejtë katunit drejtohet si pas islamit, edhe vetë në binarën e kurani kerimit, në rathin ka pak probleme, e kështu me rallë dere sa njerëzit ta dinë ku jemi. E në atë rast pra ka se vape qera, atëherë ti je qëtër kush, atëherë qert janë kur kush, e ti je shumë dikush në atë rast, unë asë po dim qish me i pru muslimanët deri të kjo pik, që ato t'jenë dikush. Inshallah, ka qenë e qartë kjo pjesëza, e këti dërësit sotit e fundit tash, ka qenë e qartë e njerëzit tërë.